Ne, si Kosovë, kemi apliku uh, në vitin 2011, në rishta zje kuptova, uh, sepse kjo nuk ka qenë informacion që konë i gjithë ditën. Kjo pjesa e byros është pak enigm që shka funksionu, po më besoj që dalin nga dal, do dalin, do dalin dhejne. informacionet kyqen këtë drejtim, sepse qëlimi unë kryesor është antarësimi në këtë organizat, edhe heqja e kësaj barë, sepse kjo barë nuk është vetëm për mërgjimtartë që vinë Kosovë, po është për qytetartë e Republikës, tonë që dalin jashtë vendit me vetur aty me targat Kosovës. Një qështje mi aftë që, e rëndësishme që erdi në, themi në pikën kryesore, ishte pikëresht, kur Levizja Vetëvendosje mori e, iniciativën për ndryshimin e ligjit e, për zgjedjet, duke u amëncuar kështu e, bashka detarëve votën në e, ambasada. Për jemi në këthuaj në kohë zgjedhje, shtetori i kemi zgjedhjet lokale, e, kur e, dhe bëhet si procedure plotë, të shkoj mm -hmm. në votim për në, në kuvend. Mm -hmm. Shiko, qëtëtari Kosovës e, e ka drejtat e garantume e, në bostë të kushtetutës Republikës. Mm -hmm. Po dhe këtë qëtëtari Kosovës që jeton një është vendit, i ka po këto drejta. Mendoj që padresia që ju ka bo mërgjimtarve në dërvite, sa i përket drejtës votës, është e pa falshme për një pjesë të madhët e institucionëve që kanë qenë pjesë e kësaj pengese. Që besa në zgjedet e fundit ne kemi pas tendencë të madhe uh, për me, e, me shumë tjesht me ndalu këtë uh, kërkesën e madhe të mërgjimtarve mm -hmm. për me qenë prezent. Unë dër vite kam thonë që diaspora ka potencial që në të ndryshoj qeverin mërënda natës. Po dhe një të një të nukon ka potencial të? të hata shumë të kërkoj logarithënje, sepse këta njës kërësisht si jetoj në vendet cilat jënë uh, shumë demokratike dhe kërkoj edhe kanë një kultur të logarithënjes në këto institucione. Unë mendoj që pikrish këtë sferë i kësaj remitinës e sociale në shëshnin tonë, kam i ndimu Kosovës edhe ndër vite kemi pa një, një kërkis më të madhe të tyne për mi adresu drejtate të tyne sociale, politike dhe ekonomike. Në këtë drejtim ka qenë pashtu zotim i e, levizit vezendosje, për me e adresu uh, qështjen e plëcim dryshimin e ligjit për zxedjeve. Unë jëmë shumë e vedishme që një pjesë e madhe e shoqnis uh, kërkon një reform për gjithshme, edhe unë pajtove me i denë që ne duhet të bëjmë atë reform. Po në ndërko, unë me që dush... plëcim dryshimi i ligjit është, uh, të tojë, Amerikanë tojnë a must, uh, në mënyrë që të kanalizohet kjo potencial. Sepse ne jemi fatlumë, që mërgata jonë është ende-ende lidhën me Kosovën. Edhe ne duhet të me të punu vazhdimisht